A nuk u forcua autoritarizmi në Maqedoni? Arsyeja? A jon? Arsyeja? Jo, tash po folmi me që ju kemi juve, na po folmi tash për mënyrën se si jeni sjell. Për çka ju angazhoni dhe për çka ekzistoni? A ekzistoni për politika progresive ju? Sigurisht. A u forcua autoritarizmi në Maqedoni? Po. Pra, a i vjen që e keni menu mirë mënyrën se si po sillni edhe mbas rezultatit që e kemi sot në Maqedoni? Pse? Sepse një, nga perspektiva kombëtariste, nëse po flisni ju për perspektivën kombëtare, nuk ka forcu pozita e shqiptarëve në Maqedoni. Me që këtë rezultat? Në analizën tonë. 3 minuta. Analizoj kapacitetin e VMRO-s pasi mirë zgjedhje. Kur flet për këtë çështje. Pastaj hin në këtë perspektivë të analizës që po. A ka mujë qeveria e Kosovës dhe lëvizja vetëvendosja mos sill ndryshe që VMRO-ja mos më pas edhe presidentin edhe kryeministin. E po tash ti këshire. A ja, tash po tash trojë këtu gjë 2. Po. 2. A jeni aleat socialdemokrat? Po. A angazhoni për vlera socialdemokrate? Në letër. A jeni në aliancë progresive? A jeni në aliancë progresive? A jeni internacionale socialiste? A keni punu për me forcu pozitën e shqiptarëve një dhe pozitën e socialdemokracisë, vlerave socialdemokrate në Maqedonia po ju? A nuk është kjo analizë që do të duhe me bo sot, jo të e marë parasysh se ku ka arë situata sot, me një VMRO e cila e ka marë gati pushtetin absolut në Maqedonia. Nuk është faji vetë vendosit, dakord jim? Kjo ka qenë ditur në faktat. Po a kene mujtë më si e ndryshë, më së me mri që tu. A bëjnë i pyqe me... Edhe, e tre ata, kur të përzijesh në rajon, kur të ndikosh në rajon, a do të duesh më përpjek që përzina në rajon për me si e ndryshka për parim, edhe për shqiptarët, edhe për vlerat tjera. Edhe krejnë fund. Une në krejtë këtë historinë e përfshirjes, Levizis vëdëndosë, une nuk e kom pa ministrinë e jashtme. Apo ministrën e jashtme. Ajo se këzistën e dashtu. Une e kom pa angazhimin, nuk kom kur gjo si angazhim, Levizis vëdëndosë edhe të kryeministrë. E tash, a është kjo strategji diplomatike shtetërore, e cilë është e mirë mendume se qka duhet të bëjmë nga në rajon, ose e dyta, kur është angazhim vetëm i partijës në pushtetë. A jeni të angazhu për qështje progresive? A jeni të angazhu vetëm për me rritë fuqinë e ju pushtetarë? Sepse nëse më thu ti arbër me ty e gëmë, nëse ti më thu, spore, se qëfar e ndëllidhë, qëfar e ndëllidhë, ato për shka e misil me identitetin e lëvizës vetëvendosje, unë nuk e gjenë. Mirë. Nëse ti ma gjenë, në trego. Nëse ti ma gjenë. Nëse ti më thu që me një Maqedoni, 58 deputati merë një parti orbaniste në Maqedoni. Edhe merë krejt pushtetë në Maqedoni. A ti më thu që kjo fitore për neve, për shqiptarët, edhe për vlerët cilët i përvejson lëvizën vëndosje, në regullin. Jemi në tërmin të huaj. Unë, në asë një moment, nuk thash që fitoria e VMRO-s është fitore për shqiptarët. Që jo, po shqiptarët kanë me jetu aty, në natë pushtetë. Dakor, mletë flasë. E para, e dyta, ne kemi së poku prej analizave, prej asoj që kemi po potencialin e VMRO-së ati qëshë nga fillimi se ku ka me dalë. Nuk është problemi shqiptarët të Kosovës kjo, asë i shqiptarët Maqedonisë ati. Tjetra... Qështë është problem, qështë është problem? Jo, në kuptimin asoj të, dhe më thonë që rritin e VMRO-së ka bua atë binkuti, ose faktore shqiptarë ati. A keni mujtë mësijel me atë kur pushtetin absolut VMRO-së? A keni mujtë mësijel me asisoj? I marë pytjet e tua, besë duhet, më ki bo 15 pytje, e se cila pytje prej të esoj, është pytje, adin, që e kërkon që ma një farë koncepti kështu të shpikimi dhe kam problem. Dhe të marë me formër procesin në gjendonë ma qëtë një kërejtë kompja. Mujna me bo një farë emisioni ku e diskutojmë, adin, po është gëgja shumë, e për mira është kur, mësë me ta... Pytëm, edhe se e kom për arbresh në arbresh, diçka tjetër e kom një pytje në fundit për ty. Mendoj që, për shambull, qështja ku Lëvizja Vendosje insiston që qeveria ashme mësë me posë balkonin e hapur dhe tema të caktume se po... Unë mendoj që vlenin në këtë rast, mirë po edhe frontë, që është e balkonit hapur. Duhet, sa ta e në deputet
Që ke pushtet në ardhin Macedoni, ma i afert me Vucicin edhe Orbanin, a i që ka qenë përpora. Jo, është që ky? Që ky që po vjen? Po. E po që shpëdo me luftu Balkanin e hapër, që ti po i thu Balkanin e hapër është projekti Vucicit, ndërka që Macedoni është të samarë pushtetë absolut, një parti që është shumë e afërt me Vucicit. Apo mendon, apo mendon që unë ka me ta mbrojt vëmërona, qka? Jo, veç pak, apo mendon që unë dalë mbrojt e të vëmërona? Jo, më resë, po thamë që tush me dalë, në apëmbojmë diskutim. Po, diskutim, po... Unë e po të vesë si deputet... Ama unë diskutim, nuk muj me bo Belzim me një 15-17 pytje me një 10 edhe 15 konstatime. Jo, më unë e të veta, ti po më thonë kështu. Cilën do parti që ndonë duhet me qenë synim të kështë kërë? Jo, jo, së këmë thonë kërë gjithë. Ti po më thonë për mu me rëndësit që këmë pushtet me luftu Balkanin e hapër, një nga. A ty të ka arë pushtet? Po, sepse... Një pushtet të cilin ti vetë po e pranon që është ma i afrët me Vucicin e Orbanin. Sepse kuën që e ki shfrizu në qëtë kontekst debati dhe ki posë matë modhe, dërko, ky veç ti ki me mujtë, veç me pytje dhe me përgjishë, pa mund posë mundësi, unë mu përgjishë. Ka mundësi, Arbresh, në rase, Kosova dështën për të antarësuar gjatë këti ministrali në Këshillin e Evropës. A jep një votat për rëzim të qeverisë? Apo shpërndarit të kuvendit? A shkojmë zgjedhje? E para, unë nuk mendoj që nëse ne nuk e kalojmë Këshillin e Ministrave dhe nuk bëhemi antarë të Këshillit të Evropës, kjo është dështimi qeverisë ose i kuvendit. Prandaj, nuk mendoj që ne duhet të ndëshkojmë qeverin tonë me votë të rëzimit në rast se ne nuk e kalojmë... Për mu nuk ka dështu darta qeveria, absolutisht heqë ka dështu qeveria. Kush o dheqë të shtetë? Kush o dheqë të shtetë? Kush o dheqë të shtetë? Si që kishte me qenë dështim edhe në rastin e këndër, a jep një votat për shpëndarit kuvendit? A jep votat për shkarkuj me në mushkore? Kur do që tjetër nevojshme me shku zgjedhje, njëjtë on, njëjtë arbre, një se cili do deputeti mazhorancës besoj që ta bënte këtë. Në Këshillin e Evropës, a është kryeministri Kurti fajtor? Jo 72% për të. Sa është pajtë? 6.431 vota, për i të në 4.630, thonë që Albin Kurti s'ka fajtë. Falim derit Arbresh. Am falë edhe një konstatim se mërdhë. Kur Arbresha tha, do më thonë deputetet e minoritetet të tjera, e përmendi edhe në nacionalitet, nuk e patë në kuptimin e rasist fjallis. Po nuk e patë atë e po ideja është në shumë. A dipë se me të marra këpaj, se nuk e patë qashtu. Që edhe mërdë, jo që shtash, mërdë mesajji, për shemë të qekan dy deputet të nacionalitetit tërkë për shamu të fronti. Po, dy, edhe sa? Po, s'po duhet.